Në episodin e sotëm The Shortcut do të ndiqni. Studentët marshuan, qeveria ua plotësoi ankesat. Pse nuk është ashtu? Mite dhe dezinformata për edukimin gjithëpërfshirës seksual. Shfaqje falas e filmit Motrat në Shkup. Përshëndetje, unë jam Argjera dhe do t'ju përcjell informacionet më të rëndësishme për të rinj nga java e kaluar. Ky është Shortcut. Qëndroni me ne deri në fund. Fillojmë një herë. Në ditën ndërkombëtare të studentëve, rreth 400 të rinj, kryesisht student, marshuan në Shkup duke kërkuar një standard më të lartë. Para godinës së Ministrisë së Arsimit, ata vendosën kartona të verdhë në shenjë paralajmërimi. Studentët kërkuan rritje të shumës për vaktet studentore, barazim të bursave për të gjithë studentët, rregullim të konvikteve studentore dhe digitalizimin e arsimit. Marshi studentor u organizua nga parlamentet studentore, universitare të universiteteve shtetërore dhe private, Lëviza Rezistenca Studentore, ndërkohë që mbështetje kishin edhe nga një pjesë e nxënësve të shkollave të mesme. Edhe pse fillimisht u paralajmërua për dy protestat të veçanta, në momentin e fundit, organizatat studentore ranë dakord që në protest të dalin bashkë. Një nga kërkesat kryesore të studentëve u pranua nga qeveria ende pa u mbajtur protesta. Përfaqësuesit e organizatave studentore zhvilluan takim me kryeministrin dhe ministrin e arsimit, në të cilin ranë dakord që vakti studentor për momentin të vazhdoj të paguhet njësoj si vitin e kaluar, pra 120 denar në ditë për të gjithë studentët. Siç është paraparë me liç nga 15 marsi, duhet të filloj të zbatohet një zgjidhje sistematike. Me zgjidhjen e re, premtohet se do të paguhen së paku 120 denar në ditë. Një ditë pas protestës në kuvend, u votuan ndryshimet në ligjin për vaktet të subvencionuara, me çka u mundësua pagesa e parave. Sipas njoftimeve, studentëve që i plotësojnë kushtet deri kahmesi i dhjetorit në llogari do u hidhen para për muajin tetor dhe nëntor. Po të njëjtën ditë, Marshi publikoi dhe konkursin për bursa studentore për vitin aktual akademik. Në të njëjtën kohë, krahas arsimit të lartë edhe arsimi mesëm po përballet me sfida të mëdha. Tashmë pothuajse një muaj rregullisht ka lajmërime të rreme për bomba në 10 shkolla të mesme në Shkup. Me këtë rast të reagoi kryetari i lidhjes së nxënësve të shkollave të mesme, Luka Pavicevic. Në një intervistë për Slobodën Peçat, ai thotë se tashmë është çrregulluar shëndeti mendor i nxënësve si pasojë tensionit që shkaktojnë lajmërimet për bomba. Не само што се губи настава, се создава тензија, нарушено менталното здравје, создава стрес кај учениците. Повторно ќе апелирам до институциите што побрзо да го најдат сторителот кој што стои за овие пријави. Сипас министрите на пунове те брендшме Оливер Спасовски, лајмримет е реме кам бр целим да шкактоен дестабилизим ве пасигури. А и лајмрои пер збулим те шпејт те фајторове те цилат јан га јашт вендитон. Vazhdojmë pjesën e re të rubrikës Pse nuk është ashtu, në të cilën flitet për edukimin gjithëpërfshirës seksual. Për disa nga mitet dhe dezinformatat më të përhapura për edukimin seksual në përshkolla, flasin Katerina Ivanov nga Hera, gazetaria dhe aktivistja Rita Beadini dhe psikologja Radmila Zhivanović. На часовите по сеопфатно сексуално образование се учи за секс. Не е така. Според мене, сексуалното образование ги учи тинејџерите да бидат одговорни и поотворени во однос на собствените сексуални потреби и интереси, како и на каков безбеден и адекватен начин да ги изразат и реализираат. Воедно, пред се ги учи младите на поголема одговорност за собственото сексуално здравје, ги запознава со можностите да имаат адекватен и позитивен однос со себе и со другите. Не е така, бидејќи во СС има само една од 7 компоненти кои се изучуваат, која го вклучува сексуалното и репродуктивното здравје. Ме едукем сексуален, куптуем те мусоат еве пред дунен на фамилија, мусоим те куптохет еве për atë se si ta njohim dhunën, ta njohim trupin ton, ti njohim sëmundjet seksualisht të transmetueshme dhe gjithë shka tjetër. Воведувањето на сексуално образование во училиштата го поттикнува и нормализира тинејџерскиот секс. Апсолутно не е така. Бидејќи едноставно кога за нештото се зборува и кога веќе не е табуизирано, верувајте дека младите многу помалку го прават
и учат кои са ризиците, учат што значи безбеден сексуален однос и учат дека тоа не е нешто што треба да се впуштаме во него туку така, туку навистина носат информирани и одговорни одлуки кои всушност значат и отпочнување со сексот многу подоцна. Нука шта што, сепсе është вртетуар ташма че едукемија сексуал штюн прагун кур адолешентат филоин пр хер та пар та кен мардање сексуале. Ако ти ги проверува пораките во телефонот, тоа е знак дека те сака многу. Не, тоа е знак дека сака контрола. Довербата е еден клучен дел од една здрава врска и тоа во ниту еден случај нема простор за проверување на телефон. Непочитувањето на приватноста, како и недовербата во односот, не се знак на љубов, туку на исплашеност и силна несигурност во односот. Кога некој не љуби, онакви какви што сме, нема потреба да ја докажува, потврдува или поддржува со така наречени љубовни докази. Едукими гјит пропшира сексуал нен влерсон дhe минон роли не приндрве нë шпјегимин е сексет. Нук është ashtu, sepse jemi një zinxhir, prindërit dhe mësuesit së bashku ju mësojnë nxënësve, duhet të paktën të ju mësojnë nxënësve dhe fëmijëve ta njohin trupin e tyre, ti njohin sëmundjet seksualisht të transmetueshme, të njohin fizionomin e trupit të tyre dhe gjithçka tjetër. Ништо и на светот не може да замени еден родител, нормално, и особено не сеопфатно да сексуално образование, бидејќи тоа не се обидување тоа да го направи. И гјит епизоди и пse нук është ashtu, që i dedikohet edukimit gjith përfshirë seksual, do të publikohet këtë fundjavë në të gjitha kanalet tona në rjetet sociale. Nërsa tani vazhdojmë me lajmet e tjera. Pas 6 muaj pritje, deputetët në kuvendin tonë më në fund e votuan ligjin për kredin nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim për ndërtimin e 3 deponive rajonale. Këto deponi janë qenësore për menaxhimin e meturinave në vend në një mënyrë ekologjike. Siç informojnë nga Ministria e Mjedisit Jetësor, tani vijon në shkrymi me bërsh për financimin e projektit rajonal për mbeturinat të ngurta. Mi këtë nërmarje kapitale për herë të parë që nga pavarësia e Maqedonisë do investohet në ndërtimin e 3 deponive rajonale si pas standarteve evropiane. Kjo do të nënkuptoj krijimin në një sistemi rajonal të menaxhimit të mbeturinave në rajonin planor juglindor, të Vardarit, të Pelagonis, atë jug perëndimor dhe të Pologut. Pothuajse 2 vjet pas pezullimit të profilit të tij në Twitter për shkak të thirrjeve për dhunë, ish presidenti amerikan Donald Trump është rikthyer në këtë rrjet social, por siç ka njoftuar ai, nuk do të jetë aktiv. Njeriu më i pasur në botë, Elon Musk, pasi e bleu Twitterin në fund të muajit tetor, ndërmori një sër hapash tronditës. Përveç shkarkimit të më shumë se gjysmës së punonjësve, ai vendosi të riaktivizojë disa profile tashmë të ndaluara në Twitter. Në mesin e tyre edhe profilin e ish presidentit amerikan Donald Trump. Musk e bëri këtë përmes një anketimi online. Ai i pyeti ndjekësit e tij nëse do donin që të riaktivizojë profilin e Trump dhe pasi më shumë se 51% e tyre votuan, por ai e bëri këtë. Njerëzit votuan. Trump do të kthehet. Vox populi, vox Dei. Shkroi Musk duke e përdorur thënien latine: Zëri i popullit është zëri i Zotit. Elon Musk e bëri këtë vetëm 4 ditë pasi Trump e njoftoi kandidaturën e tij për president të SBA-ve në zgjedhjet presidenciale në SBA në vitin 2024. Por Trump nga një event po atë ditë tha se nuk ka më plan që të jetë aktiv në Twitter. Nuk paska asnjë arsye për një gjë të tillë. Në fund ju rikujtojmë se në 6 dhe 7 dhjetor do të mbahet konferenca e 18 ndërkombëtare e E-Society PIKMK, e organizuar nga Fondacioni Metamorphosis. Në konferencë do të flitet për privatësinë dhe sigurinë në erën digjitale dhe kultivimin e një shoqërie rezistente ndaj kibernetikës. Në të do të marrin pjesë aktivistë, ekspertë, gazetarë, të cilët do të flasin për të drejtat e njerëzit në internet, sigurinë kibernetike, privatësinë, aktivizimin online, luftën kundër dezinformatave. Konferenca do të mbahet në Hotel Marriott në Shkup dhe do të mund të ndiqet edhe online. Përveç kësaj, më 7 dhjetor, si pjesë përfundimtare e konferencës E-Society.mk, do të ketë shfaqet falas të një filmi. Filmi Motrat i regjisores Dina Duma do të shfaqet në salën e kinemas Kinoteka për balë gjimnazit Nikola Karev në Shkup. Tema e filmit ka të bëj me cyberdhunën tek të rinjtë, dërsa pas shfaqes do të ketë edhe diskutim. Në debat do të marrë pjesë edhe vetë regjisorja e filmit Motrat, Dina Duma.
Siguroni një bilet falas për shfaqjen e filmit dhe për diskutimin në panel, duke plotësuar pyetësorin në linkun e këtij kodi QR ose drejt për drejt në eventin tonë në Facebook. Kjo ishte e gjitha për episodin e sotëm të Shortcut. Na shkruani për komentet dhe sugjerimet tuaja në Instagram dhe TikTok dhe lexoni rubrikën CTRLZ në portal.mk. Shihemi javën që vjen në po të njëjtën kohë. Kalofshit mirë.